Janë shumë banor që jetojnë në zonën e institutit bujqësor në Kamës, të cilët e prej rreth 10 muajsh është ndërprerë në gjire elektrike. Pasi kanë përdorur mënyra të ndryshme protestash, me gjërinë e dora të dolën në protest para parlamentit. Duke shpresuar se do të rikthehet energjia e munguar prej kohësh, thonë se janë gati të paguajnë detyrimet e prapambetura. A jeni të gatshëm ju për ta paguar energjinë patjetër? Jemi shumë të gatshëm. Edhe s'ju japin asnjë përgjigje? Asnjë përgjigje. Pretendojnë se nuk është protest politike, pasi hallin e kanë të madh dhe e dinë se me qeverinë nuk mund të merren. Ne nuk kemi dalë për Tiranën, as ne dalë për njerëj. Ne na dalim me zgjidh drejtat e energjisë, kem punë me shtetin. Shteti kem votuar, ja kem dhënë votën, do ta respektojmë votën e tyre, por na dom drejtat. S'kem punë me zot shtet as. Për t'i dëgjuar dhe mbështetur këta banorë, shkuan edhe disa deputet opozitar. Janë gati të paguajnë, janë gati të mos donohen kolektivisht, por të kenë secili macin e tyre. Por kjo nuk ishte e vetme protest para parlamentit. Disa ishte për ndjekur politik, të lidhur me zinxhir, kërkuan hapjen e dosjeve të bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit. Nëse kërkesa e tyre nuk plotësohet, paralajmërojnë grevë urie.